Familja Medunjanin ikun nga lufta në Bosnjë më 1992, por nuk e brakti si kulturën e saj. Pas mbërritjes në qytetin e New Yorkut, ata dorin të sillin vendin e tyre të vjetër në shtëpinë e tyre të re. Sot familja ka dy restorante të specializuara të kuzhinës boshnjake dhe një furrë buke për byrekun tradicional boshnjak. Onda kad smo mi kao Kur brezi i dytë mori drejtimin e biznesit, unë vëllai dhe motra ime po mendonim t'i bënim ushqimet e restorantit Gjerdan të njohura jo vetëm këtu në New York dhe New Jersey, por në mbar vendin. Edhe Enes Aliç erdhi nga Bosnia në vitet 1990, që nga viti 2006 Aliç dhe bashkëshortja e tij menaxhojnë dyqanin e vogël Euro Foods në Alexandria të Virginias, duke shitur produkte nga Ballkani. Ne mbijetuam ndërsa shumë dyqanet e tjera fillimisht u hapën dhe pastaj u mbyllën. Pandemia e koronavirusit që goditi Shtetet e Bashkuara në mes të marsit nuk e bëri familjen Medunjanin ta mbyllte biznesin. Gjendja ishte e frikshme, veçanërisht në mars, prill dhe maj, por ne nuk menduam se duhet ta mbyllnim biznesin për të cilin prindrit tan punuan ka shumë. Edhe zotja Aliç e mbajti dyqanin të hapur. Ishte vështirë të gjeje dizinfektues, maska dhe letër higjienike. Unë isha gjithkohës i zënë, por arrita të gjeja gjërat që na duheshin. Emigranti boshnjak Edin Saraçević ishte më i guximshëm. Ai vendosi të hapte biznesin e tij gjatë pandemisë. Në prill Saraçević themeloi kompaninë Meze Hub që ofron në internet produkte nga Ballkani. Ushqimet etnike ka një lidhje të veçant emocionale, ne jemi nostalgjik, kjo na kujton atë dheun ton dhe kohrat më të lumtura, gatimet e mamas e të tjerë. Kështu që në kohën e koronavirusit ne e pam këtë ide biznesi si diçka që do të ofronte qetësi emocionale. Të gjitha këto biznese, duke i qëndruar besnik natyrës së tyre, po përpiqen të tërheqin edhe amerikanët. Qëllimi ynë është kryesisht që njerëzit nga ish Jugosllavia të blejnë produktet tona, por ne gjithashtu dëshironim të bënim diçka më serioze, një përfaqësim të kulturës dhe vendit ton këtu në Shtetet e Bashkuara. Pak gjëra mund të shërbejnë si provë më e mirë e suksesit e tyre sesa fakti që pavarësisht nga pandemia që detyroi dhjetra mijëra biznese të mbyllen, këto tre kompani po vazhdojnë punën, ende të pëlqyera dhe gjithnjë e më popullore.